إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Falemderojmë Allahun, krijuesin e gjithësisë, vetëm atë e falemderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet për shëndetet tona më të ngrohta i dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e pasuan dhe e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Resulullahut deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, xhamatlin, të nderuar besimtar, fëtë Allahu subhanu wa ta'ala, inë në dinë indë Allah il-Islam, vërtet fe e zbritur nga Allahu subhanu wa ta'ala është feja Islame dhe pranuar tek aj. Fëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fe inë asdaq al-hadithi kitabullah wa khairu l-hedi hedi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, wa sharrë l-umuri muhdethatuha wa kulle muhdethetin bid'ah, wa kulle bid'atin dalalah, wa kulle dalalatin fin nar. Fjala ma e mirë është fjala Allahut, krijuesit gjithësis, kurse veprat më të këqijat jenë bidatet, risit në fe, gjdo bidat risin njeriu në qënë në humbje dhe gjdo humbje përfundon në gjehenem. Lusim Allahun subhanu wa ta'ala mbrojt jenë nga zjarëmi gjehenemit dhe lusim Allahun të barake wa ta'ala të nabëjnë nga banorët e gjennetit. Allahume amin. Të ndëruar vlezër gjematlin, të ndëruar besimtar. Jemi në ligjëratat tona, në hutbet tona seriale, ku jemi duke folur për gjeneratën e artë që i ka lavduar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ata janë shokët e Resulullahut sallallahu alaihi wasallam, sahabët, njerëz më të mirë në ruzullin toksor pas pejgamberve të Allahut xhalleshan wa xhalla jalalu. Në javën e kaluar, të ndëruar vëllezër, e kemi mbajt një hutbe rreth problemit, rreth përleshjes, rreth luftës që ka ndodhur mes Muavijut radiallahu anhu edhe Aliut radiallahu anhu, që ne për të gjithë sahabët, edhe për Muavijun thuajmë radiallahu anhu, edhe për Ebu Sufjanin thuajmë radiallahu anhu, sepse kanë pranuar Islamin. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, të ndëruar besimtar, sikur mos kishte me ndodh ajo çfarë ndodhi, ndodhi me caktimin Allahut subhanu wa taala lufta mes dy sahabeve të mdhenj, mes Aliut radiallahu anhu dhe Muavis, por synimin e kishin të njëjtë, edhe Muaviu edhe Aliu radiallahu anhuma, por ndodhi çfarë ndodhi në mesin e tyre. Kjo ka qenë ijtihadi i tyre, po me gjithat Allahu subhanu wa ta'ala ja u ka fal atyre, kurse neve duhet të mbyllin gojat dhe asë njerin për tyre nuk guxojmë që t'i prekim apo të folim diçka kundër tyre dy sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, të ndëruar besimtar, pasi që ndodhi që e qëfar ndodhi në mesin e këtyre dy sahabëve, dulën grupacionet, dulën shiat, rafida, pastaj alevit, qysh pjasa i kohë dhe të poshtë, dhe deri në ditën e sotit dhe po vazhdojnë, të ndëruar lezër, po e ngrisin Aliun radiallahu anhu qash lartë, sa që pithuajnë Aliu është Zot. Ashtu sikur që krishtert i than Isaut Zot, dhe i ngritën qash lartë dhe adhuruan. Dhe gjithashtu ka pas qysh për asaj kohët, pas dy luftimeve që kanë ndodhur, ka pas njerëz dhe prej grupacioneve që kanë tepru dhe i kanë kalu ato kufit e dashuris ndaj Muavijut,
Dhe thanë për Muaviun se është pejgamber. Edhe kjo është gabim. Edhe kjo është inhiraf. Por të ndëruar vëllezër xhamatlin, ulemat, dietart e drejtë të umetit, duke filluar prej sahabëve, pjesës të mëvonshëm, sahabëve, grupit të mëvonshëm, pastaj tabiinve, pastaj etbau tabiin, pastaj dietarët e drejtë e sunetit, ata i definuan të dy sahab me definim të drejt. Nuk i lartësuan, por i dashuruan, i dashtën të dy sahab, ashtu siç i dashti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke mos tepru në dashurinë e tyre. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, të ndëruar besimtarë, në për media sot, në për portalet ndryshme sot, prej alevive, prej shijave të devijuar, rafidhinjeve, të ndëruar vlezër, e malkojnë Muavijun radiallahu anhu, këtë sahab. O gjemati ndërum, me full për shokët e Muhammedit a.s. është adhurim, ibadet. Adhurim, ibadet. Sepse neve ata nga kanë përcjell dinin. Kush nga ka përcjell dinin? Ti sot je musliman? Unë jam sot musliman? Për shkak se ata e përcjellën dinin tek gjenerata dhe gjenerata e dhe një grupacion të ndëruar lezer, dut me pas parasyshe më zboni viktim me ta, apo në qofë se ndëgjoni diçka rreth kësaj teme, kur ndëgjoni se dikush prej tyre po e mallkon Muaviun, apo pesha, apo pe tekfyron, pe nxjerr pe dinit, për shkak luftës që kanë ndodhur mesin e tyre, sepse duke pretenduar ata se Muaviu e luftoi Aliun, pas e çka më bë, hajde ta mallkojmë Muaviun, sepse ai e urrejti kin, se ai urrejti familjen e pejgamberit a.s. Kjo nuk është e vërtet të ndëruar lezër. Une do t'i përmendi një 2-3 hadithe. Ka shumë hadithe të shpikura, hadithe më këdhube, hadithe trenave tyre, të cilet jo vetëm që ja shpifin këtë Muavijut radiallahu anhu, por ja shpifin edhe pejgamberit kinse pejgamberi alayhi salatu wasalam me gojën e tij e ka mallku Muavijun. Do t'i përmendni vetëm dy hadithe të Rasulullahut sallallahu alaihi wasallam, por hadithe mawdhu, as mundi me thon mawdhu, hadithe të rënave që ja kanë shpikur Muavijut radhiyallahu anhu, që nuk pranohen këto hadithe të ndëruar vëllezër, për të çuditur. Për këtë sahabi të ndëruar, dëgjoni pra të ndëruar vëllezër. Ata thuajnë kështu me një hadith në librat e tyre. Thuajnë kështu: yatla aleikumur rajulu, kisa ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam, yatla aleikumur rajulu yamutu ala ghayri sunnati fatala an muawiya. Hadha hadith makdhub. Ky është hadith makdhub. Hadith rena e këtij hadithit është i kulluar. Kinë se pejgamberi ka thënë që tash në mesin ton do të hynë një njeri i cili do të vdes jo si musliman, do të vdes jo në rrugën time. Kur hyni ishte Muaviju. Qyre shfar shpifje, shfar malkimja e bëjnë kuna Muaviju të radiallahu anhu, të ndëruar vëllezër xhamatlin, i cili u ka falë mas pejgamberi të alisat vëselam. Hadithi tjetër me këdhub, ren e kullume prej shijave, prej shijave, po i dreton aty në shijave që i fonin shqip, sa ata arabisht, do shta kuptojnë edhe arabishten, kur e lezoj arabisht, po ata tiranit nuk i dija e kuptojnë, po me sigur e kuptojnë, sepse ata i kanë shpip këto hadithe. E kanë shpip Muavijun,
por e kanë shpif edhe pejgamberi, se pejgamberi nuk i thot këto për shokët e vet. Kam e nebiju sallallahu alaihi wasallam khatiban, një ditë pejgamberi selam tu e matë hutbën në ditë e gjuma. Pas ka hy Muaviju me djalin e vet Jezidin në xhami. Wa kharaja min al-masjid yawm al-jum'a. Pastaj ka dal, nuk ka dash me ndëgju pejgamberin sa në hutbe. Pasi që ka dal nga xhamia Muaviju edhe djali i tij Jezidi, ولم يسمع الخطبه. Kharaju. Sa kanë dëgju hutben? Pastaj pas ka thon pejgamberi alayhisalatu wasalam pre hutbes, la'an Allah al-qa'id wal-maqud. Allah i malkoft ai cili ishte këtu mesin ton që i duni edhe ai që e pasoi ato, do më thonë djali vet. Pash Allahun, mi thonë o ju shia. A e thot këtë pejgamberi selam për shokët e vet apo për një, për ndonin prej tyre? Hadith rren e kullume të ndëruar vëllezër xhamatli dhe shumë hadithe të shpikura rreth këtij sahabiut. Vetëm se vetëm duke propaganduar ata se Muaviju e ka luftu Aliun. E tash hajde po bëjmë tifozllok. Kush është me Muavijan, rrin me Muavijan, edhe kush është me Aliun, rrin me Aliun, edhe tash na mushty. Kjo është vetëm me përly fotografinë islame, të ndëruar vëllezër. Neve sahabët të gjithë i dojmë. Nuk i ngrisim lartë, nuk të prëm dashurin ndaj tyre. I dojmë ata, ashtu sa pejgamberi a.s. ka të regu për dashurin e tyre ndaj tyre të ndëruar vëllezër. Sepse ata kanë qenë të cilet na kanë përcjell neve dinin, e neve duhet obligim e keni të ndëruar vëllezër. Mi mbrojt shokët e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Mos me leju, qofshit ku jeni, tek jeni, mos me leju qofse ndëgjoni pi tjerve me e cakru apo me aur dikun andoni sahabijut poziton, me njëherë duhet me reagu me thonë ke e frikën Allah ta zëvgjel, se për ndryshe qona nga ky mexhlis. Ata janë transmetuosit e dinit, transmetuosit e dinit drejt pejgamberit sallallahu alayhi wasalam. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, të ndëruar besimtar. Kush është Muaviju radiallahu anhu? Kur e pranoi islamin? Kush ishin prindërit e Muavijut radiallahu anhu? Çfarë lidhje kishte pejgamberi alayhisatu sallam me këtë sahabi? Çfarë tha Muhamedi alayhisatu sallam për vlerën e këtij sahabiu? Çfarë ka thonë? A ka hadithe ajo? Ka hadithe shumë. Çfarë tha pejgamberi alayhisatu sallam lidhje me vlerën e këtij sahabiu? Çfarë than sahabët, tabiinët dhe etba'u tabiin mbi vlerën e këtij sahabiu të ndëruar vëllezër? Në hutbën e dytë inshallah taala do i tregojmë shkurtimisht që të njoftohemi me këtë sahabi e pastaj të dalim në mbrojtjen e këtij sahabiut të ndëruar vëllezër, sepse disa prej sahabëve kanë thonë kështu: inna muawiyata sitru sahabe, sitrun ose sitru sahabe. Ka thonë Muaviju radiallahu anhu është petk i gjithë shokëve të pejgamberit alayhisalatu wasalam. Petk, tesh. Po fole keq diçka për to, po e malkove, po e ngacmove, po e shave, dije se i keni shajt të gjithë shokët e pejgamberit alayhisalatu wasalam, por shamja e juaj mrin pasaj deri tek Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Thuni astaghfirullah yakfil lakum dhunubakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تندروار ليزر جماتلين تندروار بسمتار كوش إشتا موافي رضي الله عنهم
Muaviju radiallahu anhu të ndëruar vlezër ishte djali i Ebu Sufjanit. Djali i Ebu Sufjanit. E pranui islamin në moshën 18 vjeqare apo në moshën 20 vjeqare. Në kohën e qlirimit të Mekës, në vitin e 8 apo të 9 hijgjëritit, po thuj se pas qlirimit Mekës, pejgamberi selam nuk ka jetu edhe 2-3 vite, ma shumë jo. Në fund, krejt. Po ishte djali i ri, 18 apo 20 vjetë. Sa që Muaviju radiallahu anhu thot, ketem tu islami, ulakin ketem tu islami, min ebi. Felemma kanë el fethu, e alem tu islami. Thot, unë e kom pranu islamin para shlirimit Mekës. Por jo më frigu me shpal, se jo më tut pi babës tem. Ebu Sufjani ka qenë i rept, nëna vetë unë muhind ka qenë e rept. Ndaj, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por në fund, edhe baba vet, edhe nëna vet, edhe vëlla vet e pranuan islamin dhe islami i tyre filloi të përmirësohet. Brenda tyre 3 viteve derisa ishte gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të ndëruar vëllezër, sikur që tham Muaviju, faktikisht sikur që tham Ebu Sufjani, edhe gruaja vet me vite të tëra kanë luftuar pejgamberin alaihi wasallam. Por në fund e pranuan islamin. Allahu ja u fali. Allahu ja u fali. Çfarë ndodhi? Në ditën e çlirimit të Mekës të ndëruar vëllezër, kur pejgamberi selam hynin në Mekë dhe i rrëzoi putat, dhe fillon njerëzit të pranonin islamin, tufa tufa, grupe grupe, Ebu Sufjani undinte, babai i Muavijut, undinte shumë i tupëruar. Shumë i ngusht, sa që njërzit po thuaj se disa për njërzve ja këtheshin edhe shpinën. Nuk dëshëronin të folin me Ebu Sufjani, sepse 20 vjetë i ki bo zullum për i gambit, tash, po Allah subhanu tala e ka falë. Unë ngushtu që shumë edhe shkete për i gambit, a.s. i duli për para. Dhe ja në bi Allah, kush Ebu Sufjani? E neve po në thujmë Sufjanista, na jemi Sufjanista. Shijat, fol shqipës, shijat që e folin gjonë arabe, shijat që kanë tepru, po thuje se Aliun e kanë bozot, se për ta në sy asë një sahab nuk vjen, ish, e neve në thujnë, këta pidalin kra, e bu Sufjanit. Së është e vërtet kjo, na ja japim hakon gjdo, sahabijut ashtu sikur që ka ardhë në Kur'anë dhe në Sunet, nuk teprem sikur ju që po teproni. Në dashurin ndaj Ehlul Beytit që pe ingris një qash larë sa që më pa adhuroni Fatimen, pa adhuroni Hasanin dhe Hysenin, po kërkoni me ditë për tyre. Jo, na i dojmë ata, e dojmë familjen e pejgamberit dhe afroni të ka Allah azza wa jalla në përmes namazit. Allahumme salli Muhammed wa ala Muhammed namazit dhim këtë. Të ndëruar vëllezër e xhamati, qash që ngushtu Ebu Sufjani, edhe shkën një ditë e pejgamberit selam i mërzitur tha, ja nebi Allah, tha o i dërguar i Allahut. Thelathun, a'tini him, au a'tini hun. Tha kale, sallallahu alaihi wasallam, naam, tha ja Rasul Allah, tha, pranoj i premeje tre gjëra. Kush me thot këtë? Ebu Sufjani, baba i kuna, Muaviju të radiallahu anhu, tha ja Rasul Allah, tha, pranoj i pimeje tre gjëra. Indi ahsen el Arab, ajmaluhu umul habiba uzawijuha. Thaune tha e kom një vajz, është e bukur, ma e bukur në mesin e arabëve. Tha ja Rasulullah, po du me të dhëm ty martoje. Tha pejgamberi, nam. Tha po. Pastaj tha e dyta, wa muawijete të gjaluhu katiben bejnë e dhejkë, dhe po dëshiroj dhe po kërkoj për te Muhammed që Muaviju në djalin tem të bon të ti katib. Katib, shka të më than? Me shkrujt vahin ajetet Kurani që i zbresin mbi ty o Muhammed me shkrujt, sa e din shkrim ledzim. Edhe që se ki nevoj për ndoni shkrim ledzim, apo për ndoni zarf me dërgu të mbretrit, a i shkrujnë shumë bukur. Tha për nga mëri, naam, tha po e pranoj.
edhe e treta ndëgjon i mirë Ebu Sufjani që ka thënë. Megjithatë ka bërë shumë zullum pa drejt, po qurin në fund. Të ndëruar vëllezër, këshin në fund çka i thot pejgamberit alayhis salam. Pasi që kara pishman, tha ja nebi Allah, tha o pejgamberi Allah ta zogjel, të muruni hatta u katil el kufar, kema kun të u katil el muslimin, kale naam, tha ja Rasul Allah, murdhno, tha të luftoj me ty, që ti luftojmë qafirat, ashtu sikur që i luftova muslimant, tha pejgamberi po. Sa që, 2-3 vite, sa ka qenë gjallë pejgamberi a.s. faktikisht Ebu Sufjani, radiallahu anhu, në moshën e ti qëtyr, ka marë pjesë në luftimet ndryshme, zbashku me sahabët edhe me pejgamberi a.s. sa që në disa luftra, Ebu Sufjani i hup dy syt e vetë, duke mbrojt pejgamberin sallallahu a.s. që kjo është Ebu Sufjani, të cilët për e malkojnë shijat. Kjo është Muaviju, djali Ebu Sufjanit. Të cilët kanë pas vlerë, këta kanë pas vlerë, pasi që kanë pranu islamin, edhe nënave të Ummuhin e ka pranu islamin, e cila ka qenë shkaktar për mbytjen e Hamzës, migjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku i urdhon Wahshiun për me mbyt, por ja që e pranon islamin, edhe Ummuhin dhe islami i saj do më thanë, regulohet dhe ndreqet dhe muslimant jashen khajrin kësaj familjes do më thanë pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të ndëruar vëllezër, çfarë lidhje ka pas pejgamberi alayhisallam me Muavijun, me Ebu Sufjanin, çfarë lidhje? Gjyshi i katërt apo gjyshi i pest i Muavijut, edhe gjyshi i katërt apo i pest i pejgamberit alayhisallam ka qenë Abdulmenafi. Një gjysh e kanë pas. Apo një stër gjysh e kanë pas, stër gjyshi i katërt apo i pest, një familje. Të ndëruar vëllezër xhamatlin. Dhe gjithashtu, pastaj, Muaviju radiallahu anhu, pasi që pejgamberi pranoj, mu bo dhondri Ebu Sufjanit, mu martu me Ummul Habiben, pastaj Muaviju bo daj i kret besimtarve. Djetarët thuajnë, khalul muslimin, Muaviju bo daja i kret besimtarve. Sukur gratë e pejgamberi që janë nënët e besimtarve, Muaviju bo daja i kret besimtarve të ndëruar vlezër, Gjematlin. O gjematin dërum, sincerisht, kuhan nuk na premton me përmend këtë se ka orë për këtë sahabit pejgamberi sem, po frigona se mos pëjin hak. Lejoni një 2-3 hadithe rreth vlerës së këti sahabiut nga goja e pejgamberit a.s. Letë ndëgjën shijat. Letë ndëgjën grupacionet të cilët kanë keq mendim për Ebu Sufjanin edhe për Muavijun, që neve për ta thumi radiallahu anhu. Allah qofti knashur me ta. Edhe ata që ishin, që kanë pranu islamin para shlirimit Mekës, po edhe ata që kanë shliru, që kanë pranu islamin edhe pas shlirimit të Mekës, Allah qofti i knashur me dy palët. Të ndëruar lezer. Transmetohet prej Abdurrahman ibn Ebi Umejzet el Ezdi, radiallahu anhu, thot, lekat se mirtu rigjelen, jedhkurune Muawijet e bisu, thot, kom dëgju, që kjo sahabiju, kom dëgju për njerëzve, peshahin Muavijun, po folin keq për to, për e fyr Muavijun, pe përgënjështojnë Muavijun, pe e malkojnë Muavijun, tha qashë shumë keq më ka ardhë, për shokun e vetë për thot, për Muavijun, kale, la të thkuru Muawijet e illa bi khajrë, mos foni keq për Muavijun, foni vetëm mirë për Muavijun, sepse, ai ka jetu bashk dhe ka njët bashk me Muhammedin a.s. Pastaj thot kjoj sahabiju, thot wallahi, betot në Allah, lëkat se mirëtu nebije sallallahu a.s. thot e kom dëgjuar pejgamberin a.s. duke bot dua dhe duke thëm, Allahu me gjalhu hadijen mehdija, o Allah udhzoje Muavijun dhe bëje sebeb që në përmestina të udhzon shumë musliman. Kjo ka qenë duaja e Muhammedit a.s. për Muavijun radiallahu anhum e gjmejnë. Gjithashtu transmitohet për Elbadhu ibn Usarije, sahabiju, i radhës i pejgamberit a.s. i cili thot, dëkhaltu ala Rasulillahi s.a.s. fi Ramadhan, thot hyna në gjami e pejgamberit a.s. në muajin Ramazan. Thot e kum pa pejgamberin a.s. duke u falë namaz, namaz natë,
والنبي صلى الله عليه وسلم رافع يديه يدعو للمعاوية: اللهم علم معاوية الكتاب والحساب وقي العذاب ومكن له البلاد. الله أكبر. Thakurko mi e kum pa pejgamberin në maznatës i kanë ngrit duar ka qjeli edhe po bën dua, po dhe të o Allah, o Zotë jem, mësoja Muavijut librin, shkrimin, udhëzoje Muavijun dhe mbrojen nga zjarmi gjehenemit dhe bëne i fort si sunduhës në atë vend ku ka me sundu, bëje sundu si i mirë në atë vend ku ka me sundu, ku ka me qenë halife, ku ka me qenë udhëheqës. Kjo ka qenë duaja e pejgamberit alayhis salam për këtë sahabit të cilët shirat e mallkojnë për fat të keq të ndëruar vëllezër, duke u hakmarrë ndaj tij për shkak luftës që ka ndodhur mes Aliut edhe këtij sahabit të ndershëm. Të ndëruar vëllezër, gjithashtu pejgamberi alayhis salam kur ka qenë gjallë, ende po u bë halife, Muaviju radiallahu anhu, apo si udhëheqës i muslimanëve në Sham, se pas Ebu Bekrit radiallahu anhu u bo halife kush? Omeri. Në kohën e Omerit, Omeri radiallahu anhu vendos që kur e ka pa kapacitetin dhe vlerën e madhe të Muavijut, e ka bo udhëheqës në Sham. Edhe në khilafetllokun e Uthmanit ka vazhdu udhëheqësia e tij në Sham. 20 vite udhëheqës. Pastaj 20 vite tjera ka qenë mbret i muslimanve në atë kohë. Mbret i muslimanve në atë kohë, kush? Muaviju, radiallahu anhu, të ndëruar vëllezër, ka thënë pejgamberi alayhi salam: awwalu jayshin min ummati yaghzun al-bahr faqad awjabu. Yani madh awjabu? Al-janna wa rahma. Ka thënë ushtria parë. Merë me mend. Muaviju kur kush ka qenë? E ka pas pranum islamin, po s'ka qenë udhëheqës kërkun, ka qenë mesin e sahabëve, pejgamberi ka bërë dua, ka thonë, ushtria e parë që ka me luftu e ndetë, ushtria e parë që kanë me luftu e ndetë, se njerëzit musliman në atë kohë kanë luftu e në tokë, arabës kanë ditë me luftu e ndetë, kanë ditë me luftu romakët, kanë pas anije, kanë pas sende, arabës kanë ditë e kanë hupë gjdojrë luftën kur kanë hynë ndetë, s'kanë ditë me luftu, po kur jënë balafashu në tokë, kanë kur sukses, kanë fitu. Thot, pejgamberi a.s. grupi i par, apo ushtria par që kanë me luftu në det, thot, fëkat au gjëbu, ata e meritojnë rahmetin dhe e meritojnë gjenetin. Të ndëruar lezer, kush ka qenë ushtria e par që ka luftu në bidet, me romakët, ka qenë Muavija radiallahu anhu me djalin e vetë Jezidin, edhe me Ubadet ibn Samit, edhe më umë haram. Kjo është ajo duaja për këtë sahabit të siljet shia të e mëllkojnë. Pejgamberi ka bu dua. Të ndëruar vëllezër xhamati, pejgamberi sallallahu ka thonë en nubuwatu 30 sene. Ka thonë pejgamberlloku jam është 30 vite. Ka pas për qëllim do më thonë 30 vite khilafetllëk. Do më thonë Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu, edhe 6 muaj djali i Aliut, 30 vjet. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhisatu sallam do të përfundon khilafetlloku. Pastaj thot thumma takunu mulkan wa rahma. Atëre po thot ka më ardhur mbretëri, por në atë mbretëri ka më pas rahmet. Kush ka qenë mbreti i parë që ka qenë i mëshirshëm me muslimanët? Ka qenë Muaviju radiallahu anhu, dhe i cili edhe 20 vite, gjithse 20 vite si udhëheqës në kohën e Omerit edhe Uthmanit, pasta edhe 20 vite tjera si halife muslimanëve, si kur mbret i cili me fuqin e ti ka mri islami deri në Spanjë edhe deri në Portugali. Që shfa buri madhe kon. E dalin disa shia për grupacioneve dhe malkojnë Muaviju radiallahu anhu, të cilët nuk ja din vlerën ti sahabiju të madhë të ndëruar vlezër gjematlin. Kale Ebul Iz Al-Hanefi, sharihu al-kitab al-Tahawi. Al-Hanefi, njëni për djetarëve i cile ka spjegu librin al-Tahawiut, është libri i akides, tauhidit, thot kështu: Muawijetu awwalu muluk il-muslimin wa khairu il-muluk il-muslimin. Thot Muaviju është
mbreti i parë i muslimanëve edhe mbreti më i mirë në mesin e muslimanëve. Nuk ka pas mbret sikur ky. Të ndëruar vëllezër, thënë disa pi dietarëve, kret ymeti Muhammed moçuë. Kret moçuë ymeti Muhammed. Me adhuru Allah në Zewgjel, me namaz, me lezim të Kuranit, me adhurime, me gjithë shka, kret ymeti Muhammed moçu. Të ndëruar vëllezër, kur gjos kanë mundësi me dhonë për Allah në Zewgjel, sa ka dhonë që ky sahabiu Muaviju radiallahu anhu. Qëfar thanë sahabët, shkurtimisht inshallah ta'ala, edhe sahabët e kanë lavdu kitë shokun e vetë. Qëfar thanë sahabët, qëfar thanë tabiinet, dhe qëfar thanë e të ba'u tabiin për këtë sahabit të ndëruar Muaviju radiallahu anhu. Sa që djali i Nijës pejgamberit alayhis salam, Abdullah ibn Abbasi, ka qenë në të ko, Abdullah ibn Abbasi ka qenë alim, ka qenë dietar. Kur është dash për pytje për gjigje fetfa, kanë shkuat e djali Nijës pejgamberit alayhis salam, të regohet për një njëri, pas ka qenë në Sham, në mbretërin e Muavijut, e pas ka pa Muavijun që pe e falë namazin e vitrit vesh një reqat. Se namazin e vitrit është 3, lejot edhe një, 3, 5 dhe kështu të merad. Edhe ka thonë, menjer ka shku të Ibn Abbas, i ka thonë, o Ibn Abbas, Muaviju atje pas ka falë vitrin një reqat, për nduke se pas ka kundështu pejgamberin a.s. Qëfar ka thonë Ibn Abbas? Ka thonë, innehu qad sahiben nebi sallallahu alaihi wasallam, thot ai ka qen me pejgamberin alaihi wasallam, ai ka qen shoku Muhammedit alaihi wasallam, ai din shumë mirë se çfar vepron. Ka thon innehu al alim al faqih, ka thon ai është alim dietar, nuk mundemi na me dal para tina. Që çfar te skije, çfar dëshmi, kush djali i Nijës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu të ndëruar lezër, Muaviju radiallahu anhu e ka dash sunetin e pejgamberit a.s. E ka dash veprimtarin e Resulullahut sallallahu alaihi wasallam, sa që njëherë shkon në Medine me vizitu vorin e pejgamberit a.s. edhe ishen musliman që mas namazit i qindis pe i falin edhe dyre qatë. Quditet, thot ku janë alimat, ku janë djetart e Medines që nuk pe kundërshtojnë këtë negativitet. Thot, unë e kom pa pejgambirin a.s. që pejgambir a.s. mas namazit i qindis nuk ka fal as na file, as sunete. E ka dash sunetin e pejgambirit sallallahu a.s. Ebu Derdaja, sahabiu tjetër të ndëruar lezer, radiallahu anhu, thot kështu, kur ka shku në Sham, në Siri, kur thim në Siri, Shami për mbledh edhe ato qytetet, shtetet që jënë përreth. Kur ka shku në Sham Ebu Derdaja, që ky sahabiu me vizitu Muaviju në radiallahu anhu, ju ka thënë muslimanve, o lumt ju që e keni këtë hoxh, lumt ju që e keni këtë imam, se vallahin, thot kështu, mara ejtu, ahaden, eshbeha bis salati Rasulillah, min imamikum, jani Muawije. Vallahin, thot, qëfar imam e keni, qëfar prisë e keni për Muavijun, thot vallahi namazi i ti, thot po ma përngjan, po ma përkujton namazin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr al-Ghafari, gjithashtu të ndëruar lezer, sahabiu i madh, qëfar dëshmi fol për Muavijun radiallahu anhu, thot la khaira ba'de Muawije, Allahu em shiroft Muavijun, nuk kam e pas mo khair mas tina, mas udhërsis tina, s'ka mo khair, s'ka pas mo khair, u përqajtën muslimant, Osman lit e lan, khilafet lokon u mashtrun pas kësaj dynjaje, mriti dherin Span, Islami dherin Portugali, por jaqen 20 shtete u ndan atje. Hini pak ledzoni historin e Hendolosit, vallahi kani me pa se qysh pa besimtarët i kanë luftu muslimant edhe dhe kanë marë të drejtat e tyre duke luftu dhe duke mbyt. Shka thot Ebu Dherr al-Ghafari, thot rahima Allahu Muawije, Allah më shëruf Muavijun, la khaira ba'de Muawije, nuk ka khair mu mas vdekis Muavijut. Thot qofse atere kur humbët një dietar, thot ja dini vlerën.
Atëre kur e humbin njëri të mirë, thot atëri ja, ja dini vlerën, thot ju e keni humbë njërin e mirë, sa keni dhonë hakun edhe drejtën. Të ndëruar lezër gjematli, su ile imamul Mubarek, një një prej djetarëve të mëdhenjë, kale, kër është pytë për vlerën e Muadhillahun për këtë sahab, për vlerën e tina ka thonë, bolë që u ka falë mas pejgamberit a.s. Sa që, thot, kështut, imamul Mubarek thot, Salla Muawije të khalfe në nëbijë s.a.s. Thot, Muawije u ka falë mas shpinës e pejgamberit a.s. Kër është drejtu nga rukuja pejgamberi a.s. Kër ka thonë pejgamberi a.s. Semi Allahu limen hamida, Muawije radiallahu anu ka thonë, Rabbena wa leke alhamd. Qëkam ju folë ma shumë sa kjo? U ka falë? Mas pejgamberi a.s. Kër është që pejgamberi i përukus, është drejtu trupi ti, Muawije u ka thonë, Rabbena wa leke alhamd. Ju ka përgjigjë të Allahu subhanu wa ta'ala. Gjithashtu e kanë pytë këtë imam El Mubarek, kush është ma i mirë? A është ma i mirë? Omer ibn Abdulazizi, i cili ka qenë pe tabiinve, apo është ma i mirë Muawiju, radiallahu anhu, është qasë që unë nërvëzu, ka thonë heq, ka po në pytë në kështut, a krahësohët tabiini me shokin e pejgamberit alesat vëseram. A i ka qenë sahabi, kurse kuj ka qenë tabiin, të ndëruar vlezër gjematlin. Përfundimisht, vlezër, që mos të zgasje ma shumë se po mdu këtë zgata, kërkojnë djesë, por deshta që diçka të folim rreth këtij sahabiut, jo vetëm për Muawijun, por ka tregime të ndryshme, ka histori të ndryshme, ka biografi të ndryshme, sahabëve që ti mundesh me përfitu, e bile spaku pak më i përngjatyre. Qofse do me kuptu këtë din, këtë islam, këtheje pak kokën mbrapa, lexoja ata të parët, qa kanë bo, qa kanë vepru, që se donë imani jo të më konë ma i forë, se për ndryshe nuk kam u përmisu i meti fundit, deri sa kanë mi pas shembul sahabët tabinet edhe etbau tabin, të ndëruar vlezër gjematlin, me këtë thënje për e përfundoj khutbën, ja kulu imamu Ahmed, anë sebbi sahabe, thot imam Ahmedi njën i pidjetarve, për gjykime natyre të cilet i shajnë shok të pejgamberit alehi sratu e selam, thot wajibu në ala sultan, en ju aqibe, وليس له أن يعفو ثم يستتب ثم يستتب فإن تاب جيد وإن لم يتب فعليه إعادة العقوبة وخلده في الحبس حتى يموت أو كما قال وجمة دروم تريد يطار شكاً فول كثم من شايت شوكت بيغامبيري تاليسة والسلام أبو من فياتا apo me i tekfiru, apo me i malku, thot sultani, shteti, kryetari, a e që e ka ligjin islam për para, që të njerin duhet me prua me qënë gjysht islamit, edhe mës më afal, me e dënu, me qitë mburg, pasta me nzepi burgit, qofë se pendohet, lirohet, qofë se nuk pendohet, nuk i falet, shtijet mburg, deri sa të ndonë jetë vdes mburg, vetëm se vetëm që ka prek në petkun e shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të ndëruar vëllezër, po pse e brohosh qash pjapish zor? Pse qash pjapish zor? O xhamati i nderuar, a jeni duke ndëgju? A jeni duke ni? A jeni duke pa? A jeni duke lexu? A jeni duke shiku se çfar sot del ty një qëfar ahmaki edhe thonë Aisha është zinaqare. Del ty një qëfar ahmaki, thot Muawiju, Allah e malkoft, zdin namaz, zdin maj pari taharet, e merë për siper me fol kesh për shok të Muhammedit alehi sratu e selam, e musliman po flenë gjumë, jo duhet me boqmas që mi kundërshtu. Besoj që në përmes kësaj hutbe, apo këti mimberi, besoj që ndoshta ka qenë pak e mjaftush me sa do kudo, kemi dalë. Sa do këdo jenë atë poster dhe nesër për Allah të zëvgjel, sa do këdo kemi dalë pak e shumë në mbrojtën e këti sahabijut, të cilet fyjet edhe shatë prej gojave, qijave, rafjedhive. Lusim Allah në zëvgjel, që Allah të narin gjallë me shok të pejgamberit të alesat u sëmë në për gjennete, ja Rabbel Alemin.
Allahu na bof për atyne që mi përngja sahabëve bile 5%. S'po thëm 99% se shumë është, atër e bom e vlija, fluturojmë, ku përdi kush kajmë. Bile 5%, insha Allah, të ndëruar lezë dhe qëfëse ata kanë qenë dukat 24 karat, na bilet bomi një karat për ta. Një karat. Allah na premisoft, Allah na mundsoft me kuptu këtë din, me kuptu islamin, ashtu siç e kanë kuptuar të parët, qëfëse kuptojmë islamin, qysh e kanë kuptuar të parët, vallajmë dhe të udhëzomi. Me këtë ajet për e përfundoj hutbën e dytë, të ndëruar lezër, me këtë ajet për e përfundoj hutbën e dytë, thotë Allahu subhanu wa ta'ala, fin amenu, bimith lima amentum faqad ihtedaw, qëfëse ju besoni, ashtu sukur që kanë besuar të partë, për konë? Sahabët, tabiinët, kanë sakrifiku, o gjemat i ndërum, kanë lënë familjen, kanë lënë shpijen, kanë lënë pasurin. Sot na kemi për gjematit ton, nuk po sakrifikojnë me gjithë kohën, në gjami, një akshom, një namaz gjatësis me dasë po kanë kohë. Ata familjet e tyre kanë shu, jetën e tyre kanë shu, kanë vdekë në përvendet ndryshme, gjamia tonë, namazin akshomit edhe gjatësis, jonë të zbrasta imam i falet vetë. Atëre na përdojmi për nga sahabëve, shumë largemi. Atëre na përlipim që Allahu me zbrit në ndimën, prej mbi 7 palqiej, jo kështut në ndimën nuk zbritët. Kështut musliman kur nuk kanë me fitu. Kështut musliman kur s'kan me arritë sukses. Kështut që fse vazhdojnë musliman dopt, dembela. Kur Allah subhanu ta'la nuk kam indimu muslimanve, që ish përshin edhe vetë muslimant përçan, në 40 ton muslimant përçan, 40 ton, qyri arapt përçan, qyri muslimant përçan, qyri muslimant në përgjamiat përçan, pse? Të ndëruar lezer, sepse e kanë dopsu lidhjen e tyre me Allah në Azogjel, pse të përçan musliman, sepse? Nuk përdojnë njën i tjetin për Allah, për përdojnë njën i tjetin për interesat e kse dynjaje. Lusim Allah në Azogjel, Allah me në odhëzu. Të smurit tanë, Allah me imshëru. Të vdekurit tanë, Allah me imshëru. Lusim Allah subhanu wa ta'la, Allah me në mundësu me 5 ko namaz me i falë. Lusim Allah subhanu wa ta'la, Allah me në mundësu me kuptu këtë din, ashtu siq e kuptuan të parët tanë, e me në odhëzu, Allah subhanu wa ta'la, me në falë më katët edhe gjënat. O Allah, o Zotë ju në falit të smurit tonë, ja Rabbel Alamin. Bashko i safët e muslimanëve, ja Rabbel Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala asr, inna l'insane lefi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة.